Qeveria i mban partidë lojtarët në errësirë. Jashtëzakonisht jemi të shqetësuar sepse e shohim se punohet për zgjidhje të pjesëve e jo një vendim përfundimtar, që do të përfshi emrin, implementimin, irredentizmin edhe kushtetutën, dhe kjo nuk mund të pranohet, thot Jorgos Kumocakos, përgjithësi për politikën e jashtme i demokracisë së re opozitare.